Vini nga një vizitë në Kombet e Bashkuara, tema kryesore atje korrupsioni. Në drejtimin tuaj si ministre të drejtësie, jo pak jetë shkurtër, jeni ndër mujet gjatat. Shqipëria është një vend që ka korrupsion gjithandej apo ka sektor të caktuar dhe është një vend më i korruptuar apo më pak i korruptuar nga momenti që ju keni marrë karikën dhe jeni edhe pjesë lokomotivës të reformës të drejtësie. Unë besoj që edhe nga konferenca organizuar nga Kombet e Bashkuara që është për të theksuar që ishte hera parë që është përfshirë në agendën e Organizatës Kombet e Bashkuara lufta kundër korrupsionit, u pa dhe u vure nga të gjitha deklaratat politike të dhënë nga përfaqësuesit e shteteve të ndryshme, shteteve anëtare, që korrupsioni nuk është një fenomen vetëm shqiptar, është një fenomen i cili ndodhet në çdo vend të botës. Por, ajo çfarë është karakteristik dhe që u theksua fort dhe unë jam ndaj të njëjtin mendim, sot nuk mundet të shikojmë korrupsionin vetëm brenda kufijve kombëtare. Sot kemi të bëjmë me një korrupsion i cili lidhet edhe me krimin transnacional. Dhe për këtë arsye, edhe në deklaratën e cila u miratua nga Kombet e Bashkuara, dy nga pikat kryesore që u përfshin në këtë deklaratë, lidhen pikërisht me luftën dhe përpjekjet që duhet bëjnë shtetet për korrupsionin i lidhur me krimin organizuar dhe krimin transnacional, por gjithashtu edhe për konfiskimin e aseteve në rastet kur ato vinë si pjesë e veprimtarisë palishme që ka të bëjë me krimin apo me pjesën e korrupsionit. Në fakt një krim ose një mafia pa parash gjithmonë shumë e dobët për balë institucionet shtetërore, por, zonë ministre, drejtësia e re, është e aftë hetoje gjykoj zyrtar në pushtet dhe ir zyrtar në pushtet për korrupsionin pasi perceptimi publik ende mbetet me pritshmëri të larta. Ne ndërtuam një sistem të ri drejtësie ku një vend të posaçëm e kishin institucione të cilat do të merren posaçërisht me luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Dhe këtu padyshim unë besoj që SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, pra Prokuria Posaçme e Byroja Kombëtare e Hetimit, i kanë të gjitha mundësit si mbështetjen financiare, si ndryshimet e reja ligjore që kufizuan juridiksionin e tyre përsa i përket korrupsionit të vogël, për t'i lejuar që të kenë gjithë kohën dispozicion për të marrë me çështjet e mëdha, si për krimin organizuar, ashtu dhe për korrupsionin nivele të larta. Unë besoj që pritshmëritë, ashtu siç janë pritshmëritë e qytetarëve të larta, besoj që dhe rezultatet do të vinë në luftën kundër korrupsionit. Shpresoj shumë. Nga kjo zyrë ju keni firmosur disa muaj më parë, tani po bëhet afro viti, 7 urdhra për të izoluar 41 biz, një sistem i adoptuar nga Italia, konsideruar bosët e krimit. Pra ti momenti a do të mbetet me kaq, ka të tjerë dhe si ka ecur ky proces biz 41? Procesi 41 bis nuk ka aktorëve të Ministrin e Drejtësisë, pavarësisht se vendimin e lëshon Ministri i Drejtësisë. Ka shumë aktor të tjerë të cilët bëjnë propozimet e tyre dhe në rastin konkret është Prokuria Posaçme e cila propozon mbasi ka marrë informacionet nga gjithë institucionet lisbatuese për subjektet caktuar që ndodhen në institucionet penitenciare për të bërë pjesë e këtij regjimi. Unë jam shumë e kënaqur me bashkëpunimin që kemi pasur me Prokurinë e Posaçme por dhe me gjykatat e posaçme, të cilat i kanë qëndruar vendimarrjes një viti më përpara me qëllim që vazhdimësia e procesit dhe zbatimit të regjimit 41 bis të jetë e pacënueshme. Dhe kjo është treguar dhe nga vendimet e fundit të gjykatave për këto subjekte që ndodhen në regjim. Padyshim në çdo rast ky është një regjim që vazhdon dhe në momentin e parë që ne do të kemi propozime të reja nga Prokuria Posaçme, do të vijojmë procesin e verifikimit ashtu siç kemi bërë me gjitha institucionet lisbatuese.